kjo është një, do të thënë, një tragjedi e paralajmëruar, sepse rastet e onkologjiku janë bërë, si thua, publike me vite. Kryeministri vetë është ndeshëm që në 2018 me problematikën. Një mësuese e nderuar, Endira Ina Kasimati, në letrën e saj publike e përshkroi, si thua, në mënyrë shumë të qartë çfarë ndodh. Por besoj që këtu duhet lokalizuar, si thua, e keqja dhe duhen, si thua, nxjerr mësime nëse i nxjerrin, po duket se domun fjalët s'kan më asnjë lloj kuptimi. Dhe para një herë duhet të thënë që mjekët e përfshirë në këtë lloj gjëje të duhet mos ushtrojnë me këtë profesion. Dhe nuk jam me këtë idenë tani sistemi, mjekësia, mjekët, duhet lokalizuar e keqja. Nëse bëhet operacioni pa nevojshëm kjo shkrim, zhvrasje, shtentativ vrasje, dhe përdoret një fjalë, njerëzillik, humanizëm, Fatmiri përmendi rastin e Italisë, si trajtohen, çfarë përvojë kanë pacientët shqiptarë për të njëjtën sëmundje që shkojnë mjekon spitalit e Italisë dhe si mjekohen këto. Pra duhet ndarë gjëra, do kush është përfshirë në mënyrë të drejtë për drejtë këtë të nxjerr hetimi dhe gjykimi, përmendin nuk kanë vend mjek të punojnë në këtë lloj profesioni. Është të mërshmet, mendosh, si mundet ti heqësh ilaçin pacientit atë, ta kthesh në një farmaci të nxjerrësh prapara. Do të thënë kjo është, do të thënë, për te asaj që quhet logjik normale, do të thënë kjo është çmenduri.